Zëvendës presidentja Kamala Harris ka mbajtur fjalimin e humbjes para mbështetësve të saj në Universitetin Howard në Washington DC. Gjatë fjalës së saj, Harris deklaroi se ky kishte rezultati që priste, por theksoi se shpresa nuk duhej humbur kurrë. Ajo falenderoi familjen e saj, presidentin Biden dhe i gjithë skuadrën e fushatës së saj për ndihmën që i dhan. Zemra ime është plot sot. Plot mirënjohje për besimin që më keni dhënë, plot dashuri për vendin ton dhe plot vendosmëri. Rezultati i këtyre zgjedhjeve nuk është ai që donim, nuk është ai për cilin luftuam dhe votuam. Dëgjoni kur them, drita e premtimit Amerikës do digjet gjithmonë e ndritshme, për sa kohë që ne kurrë nuk dorëzohemi dhe për aq kohë sa vazhdojmë të luftojmë. Për dogun tim të dashur dhe familjen ton, ju dua shumë. Presidentit Biden dhe Dr. Biden, ju falenderoj për besimin dhe mbështetjen tuaj, për guvernatorin Walz dhe familjen Walz. E di që shërbimi juaj për kombin ton do të vazhdoj, dhe për ekipin tim të jashtëzakonshëm, për vullnetarët që dhanë shumë nga vetja, për punonjësit e votimit dhe zyrtarët e zgjedhjeve lokale. Ju falenderoj të gjithve, tha ajo. Harris shtoi më tej se ishte krenare për fushatën që bën dhe që brenda pak ditëve arritën të ndërtonin një fushatë e cila riktheu dhe bashkoi të gjithë demokratët. Ajo gjithashtu u kërkoi demokratëve që të mos mërziten për humbjen, pasi gara ka fitues dhe humbës. Harris deklaroi gjithashtu se kishte folur me Trump dhe e kishte uruar atë për fitoren, dhe se i kishte premtuar atyre se do t'i ndihmonin që të kenë një tranzicion pushteti të qetë. Tani e di që njerëzit po ndjejnë dhe po përjetojnë njësër emocionesh, e kuptoj, por duhet pranojmë rezultatet e këtyre zgjedhjeve. Më parë sot fola me presidentin e zgjedhur Trump dhe përgëzova për fitoren e tij. I thash gjithashtu se do ta ndihmojmë atë dhe ekipin e tij në tranzicionin e tyre dhe se do të angazhohemi në një transferim paqësor të pushtetit, shtoi Harris. Pavarësisht se pranoi humbjen e saj ndaj Donald Trump, ajo u zotua të vazhdoi të luftojë për çështjet për cilat ajo bëri fushat. Ndërsa i pranoi këto zgjedhje, nuk e pranoi luftën që nxiti këtë fushat, lufta për liri, për mundësi, për drejtësi dhe dinjitet të gjithë njerëzve, një luftë për idealet në zemër të kombit ton, idealet që pasqyrojnë Amerikën në më të mirën ton. Kjo është një luftë nga e cila nuk do të heqë dorë kurrë. Unë kurrë nuk do të heqë dorë nga lufta për një të ardhme ku amerikanët mund të ndjekin ëndrat, ambicie dhe aspiratat e tyre. U gratë e Amerikës kanë lirin të marrin vendime për trupin e tyre, dhe të mos kenë nga qeveria e tyre që të thotë atyre se çfarë të bëjnë. Ne kurrë nuk do të heqim dorë nga lufta për të mbrojtur shkollat dhe rrugët tona nga dhuna me armë dhe nga Amerika. Nuk do të heqim dorë kurrë nga lufta për demokracinë tonë, për shtetin e së drejtës, për drejtësi të barabartë dhe për idenë e shenjtë që secili prej nesh, pavarësisht se kush jemi apo nga e fillojmë, ka disa të drejta dhe liri themelore. Kjo duhet respektohet dhe të mbahet, tha Harris. Edhe njëherë Harris u kërkoi mbështetësve që ishin mbledhur për dëgjuar fjalimin e saj, shumica prej tyre në lot, që të mos dëshpëroheshin. Me një intencë se zgjedhjet e ardhshme ajo mund t'i ndihmojë demokratët të rifitojnë pushtetin politik, u kërkoi mbështetësve të saj të qëndrojnë të angazhuar në procesin demokratik. Ajo gjithashtu ju drejtua të rinjve të cilët votuan kundër Donald Trump në një numër çuditërisht të madh në këto zgjedhje që të mos dekurajohen. Lufta për lirinë tonë do të kërkojë shumë punë, por siç them gjithmonë, neve na pëlqen puna e vështirë. Puna e vështirë është punë e mirë. Puna e vështirë mund të jetë punë gëzueshme, dhe lufta për vendin tonë ia vlen gjithmonë. Për të rinj që po shikojnë, është në rregull të ndjehen të trishtuar dhe të zhgënjur, por ju lutemi ta dini se do të jetë mirë. Në fushat do të thoja shpesh kur luftojmë, fitojmë, por ja ku është gjëja, ja ku është. Ndonjëherë lufta zgjat pak. Kjo nuk do të thotë se nuk do të fitojmë. Gjë e rëndësishme është mos u dorëzoni kurrë. Pra, për gjithë ata që po shikojnë, mos u dëshpëroni. Nuk është koha për të ngritur duart, kjo është koha për të përveshur mëngët. Kjo është një kohë për të organizuar, për të mobilizuar dhe për qëndruar të angazhuar, për hir të lirisë dhe drejtësisë dhe të ardhmes që të gjithë e dim se mund të ndërtojmë së bashku, tha Harris. Në fund ajo e përfundoi fjalimin e saj me një shprehje, duke thënë se edhe nëse vendi do të luftojë në vitet në vijim, ai do të dalë më i fortë nga kjo luftë. Ekziston një fjalë urtë që një historian e quajti dikur lishtë e historisë. E vërtet për çdo shoqëri ndër shekuj, fjala e urtë është vetëm kur është mjaft e errët mund të shihni yjet. E di që shumë njerëz ndjehen sikur po hyjmë në një kohë të errët, por për të mirën e të gjithëve ne shpresoj që të mos jetë kështu. Por këtu është gjëja, Amerika, nëse është, le ta mbushim qiellin me dritën e 1 miliard yjesh të shkëlqyer. Drita, drita e optimizmit, e besimit, e së vërtetës dhe e shërbimit, dhe le të na udhëheqë ajo vepër edhe përballë pengesave, drejt premtimit të jashtëzakonshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfundoi Harris.